kandidati i Sëdjatës duhet të jetë nga Partia Demokratike apo nga partitë aleate me Partinë Demokratike? Mendimin tim duhet të jetë patjetër i Partisë Demokratike dhe qytetar Dursak Safiti. Dhe sepse arsyet janë nga më të ndryshme, po me në e djatha ka 12 vjetë nuk ka qenë në pushtetin. Unë mendoj se me këtë kohë të gjatë ka qenë në opozit, mendoj se duhet të jap patjetër rezultate të kënaqshme. Pa tjetër që duhet tjetë në Partia Demokratike, në rrenjët. Se keni këtë mendim? Se kemi punuar shumë për këtë partijë dhe nuk kemi besim në alate vegjit.